se atë që dëgjova publikisht nga kryetari i Komisionit Ligjeve të Parlamentit të Republikës së Shqipërisë dhe kryetari i Komisionit Posaçëm të Reformës Drejtësi në lidhje me një email timi në shpifje shumë rëndë, e papranueshme të paktën për mua. Sepse zoti kryetar e ka marrë dje një email jo nga unë, por nga misioni OPDAP dhe ai email ishte i mjaftueshëm që ai të mbledhte komisionin. Tani përgjithsinë për mosmbledhjen e komisionit ai nuk mund të kërkojë tek unë. Sepse emaili im ose përgjigja ime për negociatorët dhe për të gjithë ata që ishin të përfshirë në këtë komunikim, përfshirë dhe zotin Xhafa, ka qenë në tekst kjo që po ju them. Unë nuk e di se për çfarë ri shikimi të tekstit ju keni rënë dakord. Ka shumë ndryshime nga ajo që kemi diskutuar dhe kemi rënë dakord ditën e hënë, sepse ka ndryshime. Teksti pretendon që ka ndryshime të propozuara nga zyra e kryeministrit, për të cilat nuk është kjo thelbi gjës. Kërkesa ime për negociatorët, për të mbledh, është injoruar dhe ju e dini, unë kam dalë para jush, kam thënë që jam në kryesinë e kuvendit dhe po pres të mbledhje. Dhe kjo kërkesë u injorua. Kështu që, dhe kjo është fjala, unë nuk mund të shprehem as dakord, as mos dakord në lidhje me këtë çështje në email. Jam në kryesinë e kuvendit dhe po pres të mbledhemi. Ky është teksti i emailit tim rreth gjysmë ore më vonë, pra pasi e kishin marrë këtë email. Kështu që ju lutem shumë dhe do t'i kërkoj shumë mitësisht. Zoti Xhafa dhe gjithë tjerë, spekulime me fjalët e mia unë nuk lejoj. Nuk lejoj për asnjë arsye aq më tepër në këtë moment kaq të rëndësishëm për Shqipëri. Kam qenë, mbetëm dhe do të jem mbështetës i reformës së drejtësi pa as më të vogël diskutim. Jam ministri i drejtësisë dhe mua nuk më lejohet të jap opinione personale, siç kërkon zoti Xhafa ta kanalizoj këtë gjë. Opinionet personale për zotin Xhafa jam gati t'i ballafaqoj ku të doja ai, por të keq përdor fjalët e ministrit të drejtësisë, një negociatori të mandatuar, për qëllimet e tij politike apo personale, kjo është krejtësisht puna e tij. Që i bëj thirrje, ta tërheq atë që tha, dakord? Dhe të mos spekuloj të paktën në fjalët e mia jo. E përsëris, emaili im, unë duaj, kam disa kopje, duaj ta shifni, merreni, lexojeni. Më falni se nuk është asnjë gjitha këto. Dhe do kuptoni që unë nuk jam shpreh që jam kundër, por kam thënë që nuk mund të shprehem as pro, as kundër në email. Hajde të mlidhemi, të arsyetojmë dhe të bëjmë dakord. Kjo ka qenë emaili. Të lutem, unë nuk merrem me këtë histori tani. Po jeni një nga negociatorët e. Unë kam gjithë negociatorët sërish sot tani. E zonj, unë nuk jam kryetari i negociatorëve. Unë përfaqësoj lëvizjen socialiste për integrim në ato negociata, i kam përfaqësuar me shumë dinjitet dhe kemi arrit pothuajse në marrëveshjen e ditës së hënë, e cila insistoi ta sqaroj. Ajo marrëveshje është plotësuar me letrën e zotit Han. Dakord? Kjo është e vërteta e kësaj pune. Mbi atë dokument ne nuk kemi punuar më bashkërisht. Kërkesa ime e përsëritur për të mbledhë dhe për të rënë dakord dhe për ta përfunduar atë punë është injoruar nga të gjithë. Pothuajse nga të gjithë. Madje nga një përfaqësues i huaj që s'po i them tani, tha që nuk kemi mandat ta vazhdojmë atë. Plotësisht dakord, është një injorim i kërkesës time, por ama kjo nuk mund të përdoret tani si një alibi për nga ana e kryetarit të komisionit të posaçëm, alibi për të justifikuar mos kryerjen e detyrës kushtetuese. Ju kujtoj që ka një vendim të parlamentit që autorizon komisionin e posaçëm që të paraqisë një raport, një draft përfundimtar për t'ia çuar seancës. Kjo është detyrë kushtetuese. Dhe detyrë, ju lutem, detyra kushtetuese nuk e kam unë detyrë t'ia kujtoj askujt, secili ta bëj detyrën siç ka qenë pas ligjit. Ekspertët e huaj janë të rrequr nga negocimi, duket se nuk e di këtë gjë. Nuk sapo cituan njërin prej tyre që ka thënë se nuk ka mandat. Jo, nuk kemi mandat të mlidhemi, po jo që nuk do negociohet. E përsëris, shifini tekstin se kam shkruar qartë dhe shumë pastër. Pra, nga teksti i ditës hënë deri te teksti i mbrëmshëm ka pas ndryshime. Dhe për këtë kam kërkuar që të mos shprehim dakordsi ose mos dakordsi online, për në email, por të mbledhemi 5 minuta, 10 minuta dhe ta mbyllim të histori. Kjo mbledhje nuk u bë dhe kjo nuk është fajim. Dakord, dhe kjo nuk mund të përdoret si alibi për të mos kryer, për të justifikuar mos kryerjen e detyrës kushtetuese. Kjo është ajo që dua të them dhe e konsideroj edhe një herë një spekulim dhe një shpifje shumë e keqe. Faleminderit.